Ale tragos. Faleminderit shumë, faleminderit. Ale tragos. Shumë faleminderit shumë, faleminderit. Respekt. Rrofshi çuna. Ale tragos. Ale tragos. Igu buru. Rrofshi, rrofshi. Igu për lefën e njone. Ha. O Marius, jena qina, a të morim, qaj? A të morim, ta qenë të cilin, atë jem... Direkt, direkt... Dhe të makina përna? Direkt, me dhe me burin. Dhe syren. Dhe të makina jena me burin. Ha, ma kemi dhe morim, të prapja... Maruma?